Zbatimi i projektit të zgjerimit të rrugës në zonën e Shkozës në Tiranë, po realizohet pa i dhënë zgjidhje lëvizjes së banorëve. Pas shembjes së banesave, është bllokuar dhe aksi dytësor, duke i detyruar familjet që të udhëtojnë për më shumë se 4 kilometër për të dalë në rrugën kryesore. Fëmijët tanë shkojnë në shkollë me bicikleta. Shkojnë në përshi, do jepin bicikletës, do bin 1 kilometër gjysmë, do ngjiten lart, rrugës lart 1 kilometër gjysmë për të zbritur poshtë, për të vajtur në shkollë, që shkolla është 300 metra. Pra, shkon më tepër kilometra këtu, se sa me hikë një qendër unë. Situatën ja kanë paraqitur institucioneve përkatëse, por si përgjigje e kanë marrë kompetencat, duke ja hedhur përgjithësi në autoriteteve të tjera. Kemi marrë takime edhe me administratorën e zonës, për cilën stava këtu ja sillën përgjigje, nuk kemi fuqi neve, e ka RSH-ja. Afro 6.000 familje të kësaj zone shprehen se janë tepër të irrituar nga ky veprim që cënon jetën e përditshme. Kjo është një dëm i madh që na bëhet gjithë komunitetit këtu. Nuk e kuptoj projektin. Projekti nuk ka qenë afishuar asnjë lloj projekti. Sipas kushteve teknike duhet të afishohet projekti. Shqetësim për ta mbetet edhe vet projekti, ndaj kërkoj një ekspert për të vlerësuar nëse janë marrë masa për parandalimin e aksidenteve të mundshme. Atje do jetë burim aksidenti nesër pas nesër. Ato nuk hezitojnë që të bëjnë apel për rishikimin e projektit, pasi në të kundërt do të mbliten sërish në protest. I bëj thirrje drejtuesit të ARSH-s ta rishikoj projektin. Do bllokojmë rrugën, nuk lejmë punime që të bëhen këtu. Derisa na japin zgjidhje tamam, përfundimtare.